Viti 2025 shënon 75 vjetorin e deklaratës së Schumanit, e cila hodhi themelet për Bashkimin Evropian të hapi rrugën për një epokë të paprecedent prosperiteti, paqe, demokracie, solidariteti dhe bashkëpunimi në Evropë. Për të shënuar këtë rast, shumë ngjarje do të zhvillohen në vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe në mbar botën, duke bashkuar qytetarët nga të gjithë sferat e jetës. Institucionet e Bashkimit Evropian do të hapin dyert e tyre dhe do të ftojnë qytetarët të vizitojnë ambientet e tyre, të zbulojnë punën e tyre dhe të përfshihen në një gamë të gjerë aktivitetesh edukative dhe argëtuese. Ndërtesat dhe monumentet historike në të gjithë globin do të ndriçohen me ngjyrat e Bashkimit Evropian, ndërsa një program i veçantë i Ditës së Evropës është i planifikuar për Expo 2025 në Osaka, në Japoni. Në kohën e pasigurisë globale, Evropa mbetet një spirancë e stabilitetit, një vend mundësie dhe mbrojtje për qytetarët e saj. Bashkimi Evropian dhe institucionet e saj po punojnë drejt qëllimit të përbashkët për të garantuar prosperitet dhe konkurrencë, duke garantuar sigurinë dhe mbrojtjen tonë, duke mbështetur vlerat themelore për të cilat interesohen evropianët. Deklarata e 9 majit e vitit 1950 është koha kur u hodhe dhe hapi i parë drejt krijimit të asaj që sot njihet si Bashkimi Evropian. Ministri i jashtëm i Francës, Robert Schuman, lexoi për shtypin ndërkombëtar një deklaratë ku i bënte thirrje Francës, Gjermanisë dhe vendeve të tjera evropiane për t'u bashkuar prodhimit të tyre të qymyrit dhe çelikut, që do të ishte edhe themeli i parë konkret për një federatë tashme evropiane. Vendet të cilat u drejtohet thirrja kishin dalë të rënuara materialisht dhe moralisht nga konfliktet me njëra tjetrën. Ajo që propozonte Schuman ishte krijimi i një institucioni evropian bikombëtar, i cili do të administronte industrinë e prodhimit të qymyrit dhe çelikut, sektori i cili në atë kohë ishte baza e fuqisë ushtarake. Vite më vonë, në samitin e Milanos në vitin 1985, krerët e Bashkimit Evropian vendosën që data 9 maj të shpallej dhe festohej si Dita e Evropës.